Gjeni gati? Gati. Gati? Të dyja. Kush prezanton më mirë? Eva. Eva, ja sa e mirë Olta, ta Eva direkt. Ja. Ku zemra zemra janë sa e mirë Olta. Shumë e mirë Olta. Edhe Eva sa për vete, kështu që shumë e mirë Olta. Okej, mirë. Tashi, meqense kam un pak më shumë eksperiencë, po them dhe me mendim. Prano. E merita. Okej, okej. Okej, mirë, atëherë. Bravo modesti Evës. Kush është aktora më mirë? Olta. Ja, ktheu dhe ja kthen nderi shoqes. Okej, hajtë dhe unë përja të vetën. Okej, mirë, Olta, më minusën Kosova apo në Shqipëri? Po ku t'na birë? Po t'kthej dhe unë përgjigja, po jo? Nuk e kam të ndarë. Dhe kemi dhe pyetje për ty. Më mirë. Ku t'na birë fati? Ku të birë fati? Ja shtetit më mirë. Ja shtetit më mirë? Pa, ti po t'ua përse mund që nuse, do me thënë, asë nuse këtu asë Kosovë, po për shëmbull po marë shëmbull kotun, e kuton? Një shqiptar jashtë shtetit. Po, jo, prindrit e ati shqiptarit jetojnë jashtë shtetit, si fa? Po, pra ashtu. Po, po, okej. Më paskove të. Më përqeve bravo e kolona zanore, që regjia s'mu a vëse më paskaj natësot. E lodhi publikun. Vërni një këngë dhe për mua. A, bravo, shumë bravo. Fajnë dhe. Okej, e kam fiksimo të betore, mëse me personale. Mëse me personale, fajnë dhe regjia. Më mirë nuse në Italia, po në Turqi? Shqipëri. A, në Shqipëri? U, dhe kapi burin për vesi dhe sili këtu. Bravo, koda nëna. Nëna! Nëna! Nëna, bravo! Nuse, nëna! Êshtë nuse, i ri mama safër kjo! Oke, mirë. Oke, cila është historia me bugre dashurisë që keni parë? Që kemi parë? Që keni përjetuar? The Notebook. Po, lere The Notebook i jotja, që keni përjetuar. Oke, The Notebook është filmi. Historia që keni përjetuar me bugre? Ajo me Champions League-ën. Po? Me Champions League-ën, wow. Po ata janë gjitha ata lojtarë, moj. Janë shumë, janë. Po ata janë shumë. Po. Jusa shumë. Okej, Olta? Kush historia me bugur? Që t'ju jape dhe juve pak informacion se keni qef këtë gjëra. Po, po tjetër. Do donim shumë. Kur miqësia shndërrohet në dashuri. Miqësia shndërrohet në dashuri? Po. Historia jo dhe personali kjo, okej. Shumë e bugur. Shumë e bugur. Ure, pëse po presta të gjërë prapë të kolonës dhe nërë? Po, nuk janë i gjumë, ola, nuk janë i gjumë, nuk po e kuptojnë. Si janë... Bravo. Qara bugur! E dua dhe unë një këngë. Okej, ama të regon do të historinë. E dua dhe unë një këngë. Së mund të vi dheri këtu, mos më përshëndesë. Po që a një këngë? Që a një këngë? Ja, tani, regjia po për gati. Për ty është këngë, për mua e ufërë. Ure, është për mua. E ka për mua. Shumë mirë. Unë them që informacion morëm sa të donim nga Donaldi. Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.